Kur bota ishte gjitur Nërsiran e së keqes E njerëzit ishin bërë Armiq të vetë vetës Ti e dhe plot oh, më shirë Më shirë ku do të regove Ti e kthe dhe botën në të mi E zemë ratë bashkove وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بعد فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ صل مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وشبه مُحَمَّدٌ وَكُلُّ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ فلند يَدْرِيَ اللَّهُ جَلَّ جَلَالُهُ فَرْضُ تيتا تَشْمَتَتِ سيرت نيكادا. për udhëzimin e bëm, që në ka bë pjestar të fesë zgjedhur të laot, fesë islame dhe pjestar të umetit të zgjedhur për gjithë umeteve të këtë cilët janë dërgu pe i gambert, umetën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Salavatet selamet për shëndetet dhe duat tona më të sinqerta janë për më të mirin dhe më zgjedhurin e gjithë bive të ademit. Ma zxedhën e në gjithë dërguar vëtë Allahot, Muhammedin të birin e Abdullahot. Salavatet tona janë edhe mbi Ali Bejtin, familjen e pastërt. Të Rasulullahit sallallahu aleyhi vësallam, mbi sahabat shokt e ndërum, të Rasulullahit sallallahu aleyhi vësallam, dhe mbi gjithatat të dhe të pasun, shëmbëltyre e më të mirës krijesë, më të mirit pejgambar Muhammed Mustafasë, Ata cilët jetu në paraneve në pasimin në rrugës Kuranit dhe sënjetit Muhammedit a.s. Ata cilët jenë bashkohanik, bashkmeni edhe ata cilët vinë pre pasarëzve tonë në pasimin e kësaj rrugë të drejt dhe të vërtet islam. Të ndaruar dhe zërgjë herën e kalum, fillu me ligjerata tona që kanë të bëjnë me Muhammedin a.s. Me vullin e gjithë pejgamberve, me shëmbëltyren e njerëzimit, me më të dashurin e gjithë dashurve të Allahu gjëllë me më të zgjedhurin e gjithë zgjedhurve të Allahu gjëllë gjithë pejgamberve, Muhammedin të birin e Abdullah dhe thamë se kjo është vula e gjithë pejgamberve, thamë se kjo i dërgumë është i fundit për dërguarve të Allahu të dhe se mas Muhammedet Alehi Saratu e Salam nuk ka më pejgamber që do të transmitoj e njerëzve fjallë të Allah o tala ta dhe ligjët e Zotit të në. Andaj është ne pasus të umetit ti që të bajmë që të bajmë barën të cilën e ka ngarku Allah o të alën familët tonë dhe e vlatë Nëse ti dhe unë nuk bajmë edukimin e grave tona, vajzave tona, djemëve tona, familjarve dhe kusherinve dhe rrethit ton, shoqërin ton, nëse ne nuk përcjellim fjalët Allahu e Allahut dhe mësimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam tek ta njerëz, kush ka më bën ndryshimin e gjendjes ton, familjes ton dhe shoqërin ton? Pejgamberi s'ka më pas. Kush ka më marr për gjetsin për me ndru situatën në cilën gjindemi neve sot? Dhe dijeni se Allahu nuk e ndryshon gjendën e një populli gjersa ata, nuk e ndryshajnë vehten e tëne, për këtë në ka dhenë fjallën Allahu Gjalla Shani hu. Ska ndryshim gjendjes tanë për të mirë, gjersa ne nuk ndryshajnë ka e mira, gjersa ne nuk largohemi për të keqës dhe nuk drejtohemi drejtë Allahu ta dhe mshires ti, ska mundë si Allahu me ndryshu gjendje të tanë. Ne, Allahu ta'ala na e kalan, Kur'anin, Libri, në shajt, fjale në vetë, fjale e Zotit tonë, dhe ne ka dërgu mësusin ton, mësusin e fez dhe spjegusin e Kur'anit Muhammedin, alehi salatu salam, që të nga të regoje si falet namazi, si agjerot, agjerimi, si bëhet haji, si i për zëqati, si e sot islami dhe Kur'anin jetën tanë të përdiqme. Ne e kem Kur'anin dhe e kem i sunetër e pejgamberit, alehi salatu salam, në ne është që të jemi të bindur dhe të dëgjushëm, ndaj fjalëve të Allahut dhe mësimeve të Muhamedit alayhi salatu wassalam pejgamberit tan të, të dashur. Por ajo e cila na intereson sot inshallah është metodologjia e Muhamedit alayhi salatu wassalam davet. Si dhe në çka thiri Resulullah sallallahu alaihi wasallam pikë së pari. Apo para se të hyjmë këtë pikë Me qka u urdhru Muhammed a.s. për e të fesë ti, mas pari pra nësë Allahut, Gjalla Gjallar. Allahu ta'ala pasi që i shpalli, në, shpa, hira, ajetet, ku e nëziti Muhammedin a.s. që jetë njeri i shkencës i dituriz dhe nëziti që të ledzante, duke i than, i bismi rabbika ledhi i khalak, ledzon e amën të ati ciri të kriaj, kur të mësën që është e të dinit tënë këtë bënë për hirtë Allahot, jo për më upa para njerëzve që për dindicë, Kur të mësën që është dynjaz, e të dynjas, bëne këtë përhirtë Allah që të ka dhanë mendjen dhe të ka mundësu me mësu një dituri që do të letësën të dynjan. Gjdo irem që e merë, mere, bismi rabbika lëdhi, khalak, në amën zotit të ndi të kriaj. Muhammedit Alehi Saratu e Allahu ja shpalli urdhin tjetër dhe i tha, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije o Muhammed, s'ka zot tjetër që meriton mua adhuru, veç Allahu gjallë shenë. E lupi Allahu ta'ala Muhammedin alehi salatu wa salam, që besimin Allah të bënd të medituri me ina, me shkenc, me të ledzu të fjales Allahut, me të pasu të fjales Allahu gjallë shenu. Jo vetëm, a priori me thanë, trashegime kom pre babës edhe nanës, jemë musliman, por nëziti Allah unë ta'ala Muhammedin alai salatu e dhe urdhat e pejgamberve si kur që ka në hadith sahin nga pejgamber alai salam Allah e kur të urdhën pejgamberet i ka urdhru edhe pasust e tyre kur vjen një urdhë për Muhammedin alai salam është urdhë edhe për ty dhe për mu kur vjen një ndales për Muhammedin alai salam është ndales për mu dhe për ty përveq rasëve të ralët për jashtimit që diqvlen për Muhammedin alai salam dhe në këtë kontekst nuk përfshihet umeti dhe pasuesit e ti. Muhamedi alayhi salatu wassalam u urdhëru për Allahu xhalla shanuhu që të adhuronte Allahun Teala. Dhe i tha Allahu Teala Muhamedit alayhi salatu wassalam Në suratë të lëmbi ajetë në pas, wa ma arselna min qablike min rasulin illa nuhi ilaj, anahu la ilaha illa ana fa'buduni. Allahu i tregoj regojë Muhammedit a.s. nuk kam dërgu asë një pejgamber nuk kam dërgu asë një rasul dërgu më para te o Muhammed përveç se i kam shpal ati dhe i kam than s'ka zot tjetër përveç meje. la ilaha illa ana s'ka zot tjetër veç Allahu gjallashanuhu adhurimet e kota të njerëzve të ujdujve të ndryshëm e deri te kërkojnë djesë për fjale në adhurimet lopës, e satanizma tjerë qëjtanit, të gjitha këto janë kotsira dhe dalalet, devijime dhe humbje për njerëzimin. Të gjithë pejgambar Allahu ju tha, të regojë njëzve, s'ka zot veç meje fa abu duni. Nëse më mu që jemë zot, atëhere e ke obligim me adhuru Allahu ta'ala. Si të thujnë dërëm dha musliman, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, ke marë për për se ti dënë me respektu këtë Allah. Se Allahu gjallë është e në gjdo pejga meri ka shpalë këtë fjalë. La ilaha illa Allah. Por i ka thonë, fa abuduni, më adhuroni. Je është me thonë, po për besoj zotin, mi pos për pranoj obligime, kërshi Allahut gjallë gjallalu. Njëtën sendi kështë të thanë dhe Musa o të lejë selam Allah anë Allah, me të vërtet unë jam Allahu gjëllë la ilaha illa anë fa abudni, nuk ka zëtë që meriton të adhërohët përveç meje, andaj më adhëromu, wa akimin salata li dhikri, dhe falë namaz që të përkujtosh mu, surat taha ajeti i 14. Nuk je veç ti i urdhërum me falë namaz, dije se popet para neve kanë që e të urdhërum me falë namaz. Nuk jemi veç ne të urdhërum me besu Allah në këtë mënyrë, që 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 të uhit, një shmëri mbi besimin Allah në talë, por kanë që të obliguum edhe pejga mërtë para Allah u gjallëshanu me besu. Andaj Allah e urdhërum Muhammed e në dhe ty dhe mu njëjtën në ko, në suratu zëmar ajetin një mdhejtë, kur thot, kul, inni umirtu en a'bud Allah, سوي أونيم أوردرو ما أدررو الله هنجل الله دي الله سيم فيارته هو جستانت حجيز كوشيز بابس أبتشاشييز ين فيارته الله هنجل الله شانه ذا الله باد برسيد ذا باد ثاد سوي أونيم أوردرو أوردني كي برا الله هنجل الله شان أونيم أوردرو كتاظري مخلصا له الدين i sinqert në adhurim në dinin e ti. I jëve që adet me qenë, po të jesh i sinqert, kesh bindjet plot me zemër, dhe veprim për puthje me Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit të arhej salatu o selam. Pasi që Allahu i tregoj se qka duhet, Muhammed arhej salam pik spari me ditë për dinit, ajo ishte të uhidja, akideja, besime. Allah i se mëse Muhammedin arhej salam i tregu qëre, juve arabëve ju kom zgedhë mbi popët tjerë, ju i një fare zgedhër të une, ju kini më konë carat dynjasë, gjuha ju i ka me qenë gjundë si në ka me zbritë Kur'anin, ju kështu apo ashtu, jo, spari Allah të lypi prej Muhammedit Arei Salam, a dhurim të sinë qërë dhije, se s'ka zot tjetërve që Allah. -u. Se më shrikët e mekës e besonin Allahun për i banin shirk Allah të Allahu thot, wa la in saaltahum man khalaqa samawati wal ard, la jakulun në Allah, nëse i py të ata kush krije qit dhe tokën, kan me të përgjish dhe kan me të than, është Allahu që i ka kriju, edhe bu gjeni e ka ditë, Allahu njëllashanuhu, edhe ume i ebni khalaf e ka ditë, Allahu njëllashanuhu, me po qëga që e nga bimi tëjne, i kan bo shirkë Allahu ta'në, Kanë mendu se ka idhuj tjerë që ndërmjetësajnë mes styne dhe zotit, kanë shkuju, kanë ra gurit, drunit, idhujve, putave, në sejgjve dhe kanë lypë prej ty ndihëm. Allahu Gjalla Shenu ka kërku prej Muhammed e Tarehi Salatu e Sala, dije se unë jam vetëm, shok s'kam, le sharike Nuk ka shok Allahu ta. E pas kësaj, Allahu lypë prej Muhammed e Salatu e Salam që këtë të atë e familjarëve të vetë, rrethit të vetë, si kur suratul më dëthirë, apo vendet tjera, si kur në suratul më e i da ajeti gjatë të shtatë, ja e ju rasul, o ti i dërgu, o rasulullah, bëllig ma unë zile i min rabbik, për cilë, a që të zbrit ty për Allahot, për cilë vla edhe ti a që jetojni për Allahot në familje të ndë, për cilë atë që e të për Muhammedit Alehi Salatu e Salam në rëthin të për cilë, bellig ma unë zila i lejke mi rrabbik, për cilë o Muhammed atë që arpo zbritet ty të për zotit tëndë. Inlem të ndë, wa in lem të falë, nëse se për cilë fjallën që jem të të thamë, nëse së jam sën aty në Kur'anin, nëse së jam sën ato mësime që unë ty jem të të mësu si me falë namazin, si me bo haqin, si me dhonë zë nëse këto imam për vetë, e tjerëve s'don mi u dhan. Se kem njerëz në herë ka qef ilmin me mësu për vete që kur të hyn me xhidis, kur të ka nevojë më pa kush po din, ky me çu dorën, me marr fjalën edhe me thon hallall e koft, po di ke me serë. Mos prit më sprit mu kërku prej teje, po ngritu. Kum fa anzir. Ja ju hal muddathir, kum fa anzir. O ti mbulu, si kur Allah e përësit i mamejnë a.s. Qo dhe përkujto njerëzit, s'ka me najt ulem muslimani edhe me prit që tërkush me punu për ne. Se cini për neve du të me qenë aktiv në përhapjën e fjallës Allah Gjellëshanu. A ma ti nëse rrinë nuk e edukon grunë të andë, ke ardë dhe gjenë fjallën Allah dhe se për cjep të gruja jotë, të prindi jytë, të vla dhe motra jotë, të evladi jytë, të rrëthi jytë, kush ka me ba këtë punë nëse ne se bajmë. Kumë Fa andhir, ngritu dhe përkujto o musliman, përkujto në rrugë të Allahu gjellësha në e fjallën Allahu të njerë, fa in, wa in të faal, nëse këtë se bani, fa ma ballagë të risalëta, atë hesë ke për cjallë mesajën Allahu të arë. Wallahu ja asimu kemin e në nësë, Pas Allahu për i jebë siguri Muhammed i të rejtë dhe për i thotë mos ke frikë, Allahu ka me trujt për njëzë si kur që e rujt i gjatë 23 viteve të vështira tjetër të mamit dhe sëna pas pejga më rëdhëkut. Njëri dashur i mekës, njëri dashur i arabve, që e qunin el emin, kur i pa 37 vjetë, kur shkun me vendos gurin e zi në qoshet qabës, të gjithë fiset arabe u gzun, kur e panë se do të ishte Muhammedi a.s. maj që do të zgjithë të problemin e vendosis gurit zi, dhe e qujtën el emin, besniku, si u ba mas nene mas 3 vjetë, me i thonë rëndësanë, këtë me i thanë me gjënun, budal, me i thanë sahir, sihirbaz, me i thanë shair, poet, që ka u bo që undru njëri për tri vjetë? Vecë që kjo fjallë, la ilaha illallah, u që ditën, dhe i thanë, e gjaale la liha ta ilaha wahida, a i boni kretë zotë në tonë një zota, Në 360 zot në i patë mërënda qabës, kjo erdhë dhe në i fshini, plus po thotë besonë e një zot që shihet. E interesi ekonomik i mekazve ishte me i pas këta idhuj mranda qabës, për asjoj se fiset arabe i manin idhuj të tyne mranda qabës, dhe ata vinin me adhuru zotnat e vetë në bërë qabës, e mekazit bonin triktime ta, dhe kishin autoritet. E kjo ishte tani një thirje e re për ta u që ditën, ka me na shkatru e ekonomi. Kërë i thun njezën më sprek në kamat, si e normal, ku bon trikti pa kamat, pa kredit bankës. Mëse banë këtë ose atë, banë e këtë dhe atë, bjenë sytë. Keqë muslimani sot nëse i të regonë fjallën si duhet të lau, gjëllëshan ose i praktikon së një të repega me sëmë si duhet. Dhe është i që diqëm, i tilë ka qërë Mohamed Ali Sëram fillim të davetit ti të me kasit dhe arabët përgjësi dhe njëzit përgjësi. Qëfar thanë? Thanë, a i bani këtë zotat një zot, inë hadha le shejë unë ujabë. Sa sen që diqëm është të Surat sad, ajeti i pes, atëhere, Allah o gjellesha Pasi që ordrej që të komunikon të Muhammed A.S., të tjeret, kur i tha ngritu dhe për kujto, mëse ma dinim për vetë, ty të mësova se i dërgum i imi, dhe se unë jem i vetëm, nuk kam shok. E kuptove që është e në akides, në qka thiri Muhammed A.S., në akides dhe në të hhitë puna e parë që ka më thyrë muslimanin, faminen e vetë, rrethin dhe shoqërin dhe njerëzimin, ka më qenë që është i akides e besimit. Për këtu urdru, Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, mësë pari më i njerëz në të vëhid, dhe pejgamere sallallahu aleyhi sallam, filloj me i thyrë popullin e vetë, korejshitet, filloj me i thyrë fiset arabe që vinin këtë haqit, në omre, filloj me i thyrë trektartë, Nuk mjaftoj me kaç Resulullah sallallahu alaihi wasallam pasi që kaloi në Medinë, filloi me i thirr mbretrit e botës, mbretrit e superfuqive të mëdha të kohës së tij, sikur që ishte mbretëria e Bizantinëve. Mbretrit e Persisë, mbretit e principatave të ndryshme viseve arabe, që gjithë i thristen fjalën la ilaha illallah. Thirrte popullin e Yemenit kreshter në islam i thiri, e thiri Heraklitin, kreon, mbretin, e Bizantin me me qendrën Stambol, nuk tha superfuqi, nëse unë i drejtohëm me një thirje të uhidit, më së marë bë me thirë gjithat njëri një islam, nuk tha mës është tutë, Me e thirë një njeri që ka mundësi me në shkatru neve por e kryti obligimin që Allahu e obligaj ajo ishte shte thirja njerëzve në përgjësi, që ti thyrte, thyrte në rrug të Allahu ta'la, dhe i shkru në Rasulullah i s.a.v. heraklitit letër, i shkru në letër kisraut mbretit të persis, dhe mbretëreve të tjerë, mokaukisit dhe tjerë, për Egyptit, Bahrejnit, Jemenit dhe tjerë, që gjithëve u drejtojt me emisar, me delegum të vetë të cilët, Bartin porosin e Allahut, Bartin letrat për sallam, e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bartin mesazhet e thirrjes në rrugën e Allahut xhalla shan dhe këto mesazhe për ty dhe për mua. Shkruante në letrën në Muhamedit aleyhi salatu wassalam dërguu Heraklitit, mbretit të Bizantinëve, me Muhammed Abdullahi wa Rasuleh. Për Muhamedit Robet Allahu dhe dërgumit Allah Gjallashanu. Ila herqal, adhimi rrum, te herakriti, i madhi Roma i romak gvose Bizantin. i Bizantinve. Roma, lindore, shujt Bizans, për andoria Bizantinë. Te i madhi i Bizantinve, muqusët një djetar, ose një përjetar, një emir, një kryetari muslimar, dhe mi shkru letër, kryetarit që bas, ose dikuj pre Evropianve, ose të kinës, ose të rusis, dhe me i thonë prietarit fuqis madhe, kryetarit të madhë, sa të qfar gjendje kemi gjellit të muslimant kishin me e shpal të ratar. e ka livdu, filonin e ka bo shumë të madhë, me po Muhammed Arisenam kështu i parfiton të zemrat, e ju muslimanve, dhe ishte realist, se ishte vërtet njeri i në kryet superfuqis u shtaraket dënjas. Por Resulullah s.a.s. kishtë aleatin e vetë, a ishte Allahu gjallasha në hu me kriesat e veta me la, që dhe gjitha gjatë që shohim dhe nuk shohim e të cilat jem në nështru ur dhe Allah të Allahu Letër e fort, me plët besim në vete, me plët guzim në vete, pa kur far kompleksi, Po me personalitetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi alayhis salam i drejtohet perandorit të Romakëve dhe perandorit të Kos, faraonit të Kos. Dhe i thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam: salamun ala men ittaba al-huda." Shpëtimi, paqja, selami qof mbi ata që e pasojnë hidayetin udhëzimin. Selamun aleikum kafirit, si ka thënë Ka thonë selami qoftë në bi atatë cire e pasajnë fjanën Allah dhe udhëzimin e Allahu gjalla shanuhu. E ma bad, fe ini edu ke bidi ajetin islam, eslim, teslim. Unë pëtë thrasë me thiren islame. Pra no islamin do t'jesh i shpëtumë. Shë që pe i gamirin Allah, me shpind fort, malat fort, Allah i ka thonë, thirë, A nuk ishte Musa alayhi që shkoi dhe foli me faraonin pa frik? A nuk ishte Ibrahim alayhi që debatoi me Nemrudin pa frik? Ja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para perandorve pra no ja, të kohës. Eslim, teslim. Pra në islamin je i shpëtum. E jo më së folë. Se përna mysin, përna presin, përna vrasin. Shuhi hun që krytë. Jo, thimë rrugë të Allah, gjellësha. Ashtu si që ka thirë Muhammed a.s. Ashtu si a.s. Mos e sh, mos e përdor dhunën para se ta përdor fjalën. Ishte Muhamedi alayhis salam që kur i thriste njerëzit dhe popujt në Islam, e thoshte kët fjalë: Aslimu taslimu. Para në Islamin jeni të shpëtuar. Nëse këtë se bëni, atëherë jep në gjizjen taksën për mi urujt juve. Nëse këtë se bëni dhe i pengoni që fjallë Allah dhe përtojnë tokën Allah, atëherë e shpalim luft mes neve dhe juve. E jo mas pari luft, para se të bëhet thirja në islam. Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk i tuboj arabët me thon e ani fisa arabë namat nacionalizmit arab ti rzojm bizantina që na kanë në tokën ton. Me nacionalizëm nuk luftoi Resulullah sallallahu alaihi wasallam. As nuk ju premtoi ekonomi më të mirë. Më thon E ani ti luftem Bizantinët kena me pas plot parë se kanë shumë pasuri ata. Kena me bo zëngjina. As këtë si ju garantaj. In agjeria illa ala Allah. Shpërblimin e kemi të Allah. Mos më se kom me dhonë diçka. E bubakret nuk i tha nëse themelem shtetin islam të i kom e të bo khalife. Azetjomerit nuk i tha nëse e bëjmë shtetin islam të i kom e kom e të bo minister. Po ose kërkuesi garantoi Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Por garanton te një send që synimi i çdo njeri, e posa çeri çdo muslimani te ajo është xhenneti. Nëse ngoni fjalë të Allahut dhe të pejgamberit alayhi salatu wasallam do të jeni në xhennet, ti thosh te Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaj tha eslim, teslim. Por ano Islami në Heraklit do të jesh i shpëtuar në këtë vend botën tjetër. I paprekur do të jesh në këtë botë dhe i shpëtuar do të jesh në botën tjetër. Pastaj i tha ju ti ka Allahu ajra ka marratayn. Allah i ka më çpërblyer dy herë ty nëse e pranon Islamin. Çe ke pranuar vetë Islamin? Islami edhe gjunohat që i ke bën më herët. Allah i ti shndron ato në sevap. Edhe bëhet sebab që dhe populli yt më uçel rruga e Islamit. Pastaj ja citoj ajetin e Kur'anit në surat Ali Imran ajeti 4 ku thosht Allahu Teala ya ahla qul ya ahla alkitab taalu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum o ju pasues te librave te qajt krishter dhe jehudi e jeni ne fjalen e perbashk mes neve dhe juve an la na'budu na illa allah që mos adhurojm as kan veç allah edhe krishter te dhe, dhe jehudit edhe musliman janë jen me besu allah taala andaj e jeni ket fjalt perbashk Po doni dialog ndër fetar, e janin fjallën, në adhurim të Allahu Gjellëshanë, kjo është dialogu në dërfetarë. Ne po e besojmë Musën a.s. o jahudi që aja është i dërgumë, i Allahot. O kryshterë ne po e besojmë Isanë që është i dërgumë, i Allahot. Pranone edhe ju Muhammedin a.s. që i dërgumë, i Allahot. Dialog dhe mirë kuptim është që të pranoni edhe ju atë që ne po e pranojmë për juve. Na e pranu Musa në a.s. E pranu Misa në a.s. Që ka pju pëngon juve, mos me e pranu Muhammedin në a.s. Nëse do në dialog të mirë filt, kjo është dialog. Unë të ndën e pranaj, pranu edhe ti timen. Por ti nëse nuk e pranën, këtë fjalë nuk ka të herë bisit dhe nuk ka dialog. Ndër dhe i thiri në rrugën Allahu Gjallashanu, wala të shrik bihi shejëa dhe mësibën i bëni shirkë Allahu Ta'ala, deri në fund të ajetit. Herakliti në vërtet kishte dërgu po ashtu edhe të etiopianat një grup të muslimanëve që kishin ikë për mekes, në Habeshistan ose në Etiopi në Soqme, të mbreti në Gjashiju, në Grusi. I thiri këm mbret i kryshter, për shumë i drejt në sundimin e ti dhe jep të barazi sociale, racore dhe fetare për njerëzë. Ju tha Jafari ibn Abi Talib, djali i Tajis Rasullullah sallallahu alaihi wasallam dhe vllau i Hazrat Aliut. I tha, "Në çka po thret që ky njeri? Çe keni ardh, se në delegacionin e Mekës kishin shkuar mi thon, do bëni këta njerëz, se këta janë tradhtar. Këta janë të kçit. Po ne edhe këtu në herë, jahilat i çojn tradhtar ata që munohen me pasu dinin Allah, o të e Allahut, sunetën e pejgamberit alayhis salam, ja ju jeni të kçit, çan e kenë më u juve." Ose femra muslimane jo shërën, këna mjë upa juve që pëmbulloni dhe pëtregoni që jini muslimane. Kështu më shrik të i thanë në gjashijut, në Etiopi, I thanë të e në trahtarë tonë, këthe këta. Ose shi për kusurë. Këta të këqi, ka pak e jo u kanë prishë juve. E rahatim, të jenë e në e mekës. Këthenin, mërëndë. Për në gjashiju ishte njeri urt, i meqën, i tha gjaferit, Në qka po thrajt pejgamberi joj? U përgjit Gjaferi dhe i tha, o mbret, inna kunna ahle gjahilijetin, kem qana njerëz i një randë, njës pa ditu, njës shkretinë, shkrim në zimë, s'kem ditë, me deve e më marë, me bakti e më marë, tek ne për e përshkruun kohën, qëfar kohë ka qenë para dhe së Muhammed të rejtë selam, i adhuronim idhët, i bënim keqë këshive, hanin prej coftinave, i forë të hanë të prej doptit. Kërë kishim ma shumë djemë, kishim fuqi ma shumë, a i s'kishtë shumë djemë, shkonim i hinin megja. Në kështë një një me shoqërin, e për afer gjahidjetit tonë me shoqërin, e kohës para ardhës Muhammed të arisë ratu sëra. Mos qëj shoqëri gjahidjetit, po me gjahidjetit në shoqërin ton. Shumë e për i forta vjenë dhe të hinë megja. Fa kuna ala dhalik, ishim këtë gjendi hatta ba'atha Allahu i lejna rasula. Minna, gjerë sa Allahu nuk në e dërgoj një dërgum për e neve, ka qeni yuni. E dini Muhammedin a.s. në na arifu, në sabahu, wa sidqahu, wa amanatahu. E dinim për ardhën e ti, e dinim së kopil kë njeri, babën edhe nonën e kem gjithë shumë, e kem njëllë se është njeri sinë qertë dhe i drejtë, e kem ditë se është njeri emanet qi, u ifa fa hu kem dit se njerit e moralshëm fedana ila allah në çka na ka thirr ky njeri përgjigjen e kemë te Jafari ibn Abi Talib dana ila allah na thirin allahun jalla shan na thirin tauhid al aqidatu awalan nakide pik spari thirja esh në fjalen la ilaha illa allah dhe na tha mos adhurojm as kan veç allah do të mos i bëjm atij shirq dhe fjalimi deri në fund për shkak kohës nuk dua më ecek, por më interesoi ajo se çfarë ju përgjigj Jaferi. Ky musliman i bindur ndaj Allahut dhe i respektu ndaj pejgamberit Allahu xhalla shanuhu, me plot krenari e tregoi parimet e Islamit dhe thirrjen e vërtet të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Muhammed alayhi salam thrisë të dhe fmit, o amësën të dhe fmive Islamin. i stamin. I thështë Abdullah ibn Abbasit, ja gulam, o djelash, Ibn Abbas, komentatori më i madh i Kur'anit për sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për cilin kishte bë dua Resulullah sallallahu alajhi wasallam. Që Allahu t'i mësonte komentimin e Kur'anit dhe t'i mësonte dinin. Kur kishte vdek Resulullah sallallahu alajhi wasallam, nuk kishte qenë më i vjetër se 12 vjeçar. I tha Resulullah sallallahu alajhi wasallam ti djaloshë shumë të djalo vogël, që na i zojm hiç fëmijë të tillë dhe më nëhëm i më mësu punë të dynjas, me këshyr futbol, me këshyr nëj PlayStation me lujt, nëj loj, hajtë se fmi është, shiqëm me këta si është sielë, Rasulullah s.a.s. Si ka pregadit ushtri, si ka pregadit gjenerat, pe i kamera lësëna. Ja gulam, o djelësh, inni uallimu ke kelimet, unë pët imësoj ty do fjalë, i tha Rasulullahi s.a.s. E hfadhin lehe e hfadhuk, ruaj Allahin, Allah i ka me ty. A ki të të shkaut, a ki të të tërmikut, a ki të të fukar alëkut, a ki të të presmujes. Ruaj dinin Allahot, Allah i ka me të ruajt ty. Ti së në Allahon, po e ruajn dinin Allahot gjëllë Si shkel ligjet Allahot, i respekton ligjet Allahot të ana, Allah i ka me ty. Si kur që i tha Muhammedit a.s. Wallahu ja asimu kemi në nësë. ty ka me të ruajt Muhammed për njëzë e hfadhi Allahe, ja hfadhu, rruja Allah në Allah i kam e rrujt, kam e ty, i hfadhi Allah, të gjithu të gjahek, rruja Allahun kime gjithë Allahun para te, nëse i rrun, ligjet Allahet, Allah i kam e ka e mara, së kam e të me deviju, do të gjenë vetën non stop ju zoom, dhe me njerës të uzum, kime u shëqru dhe kam e të qelë Allah të ala rrug të uzimit, i dha se el të fes el i lah, nëse lyp Më shko nën stop me vajtu, o, oh, ama që ato, o, ama që ato. Ne mi dëpt, apo në ipni që apo në ipni ato. Kër të lip, lip për Allahu gjalla gjalla aluhu. Shtri dur, të bëndu a, ja rab, Allah në ki, a ti ju drejtu Muhammed A.S. a i ndihmaj, i madhi zët, a ti ju drejtu sahabet, Allahu ndihmaj, a ti të madhi zët ju drejtu në pasust, Ata të cilët punuan me rrugën e Kur'anit dhe Sunetit dhe rrugën e Sahabëve, vallahi u ndihmoi. Kur na e lëm duan dërun vëllazër musliman, Allah xhalla shanu u dërgoi armët që na majtën neve për fund. Do të vazhdojnë të na majë një musliman në kam, në këtë ummet, s'po fole vetëm për vendin tonë. Gjersa ne si kthehemi dinit, Allah xhalla shanu. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Nëse kërkon dim, strehim, fuqi, lype këtë për Allahu Gjallashanu hadithin e të rësmëtan, imam tirmidhiu. Resulullah sallallahu alaihi wasallam zate edhe për këtë, dhe me këtë inshallah për e përfundojmë. E kishtë të leju për të uhidin edhe luftën, si shtë të leju luftën e mëtë nacionalizmet. Hajde një tash, kera mundësi me i zaptu, me i shkatru, romakt, se zotën e kom me veti, na kera më kom matë partë, arab, veç fjallë arabit, ja, la farqa bain arabiyin wa ajami ska dallim mes arabit dhe jo arabit mes të bardhit dhe të ziut kuqit dhe të verdhit illa bit taqwa për veç me devotshmëri takvallëk at taqwa ha huna takvallëk u devotshmëria është këtu në zemër Mos thuajun as i tut na Zotit, o xh shumë sa se ata që i kin saft par, e vetëm mos me fal namaz. Nëse i tutesh Allahut, Kaloj për para këta që kanë arën saftë parë. Ba në ma se këta në sjedhje. Nëse kalë shumë mjekër është i pas jalë që më bënë të ti me mjekër, po ma i sjalë që më se ky. Dhe kalë dzej, e takua ha huna, takva lëkje këtu, nuk kanë veshë edhe në mjekër. A të jënë sënët e pasimi sënët i begame dhe tali sëra. Takva është në zemër të që të shtimë ti me qenë tërbjeli mas pari me zotin tënd me pegamirin të familjen të ndë edhe me rrethin të ndë në përgjithsi. Ndaj, Resulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, kishte porosit edhe muadhin, kure qenë jemen. O muadh, përshkon të një populli krishter një men, mësë pari porositi ata, që hadith e shmbukhari, që të besojnë Allahu unë gjallë shanë. Mësë pari këtë fjarë. Vla dhe unë, vetën dhe juve për përësis, mësë pari e tërmë, sani Allah unë gjallë Se vallaj, mos bindja janë da i Allahu Gjellëshenuhu është rjedhoj, e mos njojës ta, mos dashës ta. Se dojmë Allahun si duhet, pra ndaj edhe nuk i bindëm i Allahu Gjellëshenuhu. Po ta kishim deshtë Allahun, kishim me i respektu fjallë të Allahu Gjellëshenuhu. Një puntori partisë, partiz, thjesht, sa i të gjushëm është da e prorëve të partisë. qka ti thot kretari partisë, me bomenet me kretari në partisë për ta është më zvetë lotri, Kur ti thotë çka krye kët punë i, i parë është. Në zgjedhje keni pa partive që shkojnë ushtarë të partisë, banu ushtari Allahut me ngrit fjalën Allahu xhalla shanu. Mundo me ngrit fjalën Allahu xhalla shanu. E neve s'kem mundësi me e dasht Allahu nëse ne nuk e njohim Allahu të alë. Pande Allah i tha ma me dhe a.s. Fa'lem dhije. Anahu la, la ilahil Allah, se s'ka zët tjetër veç Allahu me di e bën e dinin. Mos e bën me tni me dinin. Mos u i ka thon mulla filani, haxhi filani. Po pa thuj, pasi që të lexon ka thon Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu salam, E kur ta njohim Allahun do të jemi më të respektushëm, ndaj Allahu xhallahu shan dhe më të dëgjuar ndaj mësimeve të pejgamberit alayhis salam. Allah i na bëv për aty qenim, për që e njohin fjalën e vërtetë dhe e pasojnat. Allah i na bëv për muslimanëve që e folin të vërtetën dhe e pasojnat. Allah i mos në bëftë pra atyën e cilët e folin hakun dhe nuk e pasen atë. Allah i në bëftë ummet Kur'ani dhe ummet Muhammedit Muhammedit a.s. Allah i në bëftë insha Allah që tjetë drit e uzimi dhe prejta njëtë tanë libri Allah. Që tjetë mësuz dërgumi Allah u gjallëshanë Muhammedit a.s. Allah i e shtift edhe i ndryqëft zemrën tanë me dritën islam. Allah i largoft një fakun dyftyrsin për gjuve tanë. Allah i bashkoft zemrët e muslimenve. Allah i largoftë për çaret për mesit muslimanëve. Allah i shkatërron gjithë ata të cilët ja dojnë të keqen Islamit dhe muslimanëve. Allah i shkatërron gjithë armiqtë e Islamit dhe muslimanëve. Allah i ndihmon gjithë ata që dojnë me ndihmë dinin Allahut dhe din dhe muslimanët, të cilët janë rrugt Allahu xhalla shanu. Allah ju jo lecë borxhive kthimin e borxheve të tyre. Allahu xhalla shanu i shërofs mundit ton. Jem shërof të vdekmit ton. Allah i të gjithë që jemi prezent këtu dhe dashurit ton ku të qofshin. Ata, Allah i na i fatë në katët tona dhe na bëftë inshallah, që të jemi me dashurit ton, me Resulullah s.a.s. dhe pasust e umetit ti, që të jemi në kiametit të gjithë së bashku bashkë me pejga mërë tjertë Allah ta'ala. E kuru qavliha dhe wa staufirullahi wa lakum akhiru dhawanan. Alhamdulillahi rabbil alamin.